Atëherë, vajtja në Izrael, pritja nga izraelitët me madhështi, dekorimi i tij është direkt një sinjal për t'i thënë zotit Trump që njeriu ynë është ky. Ah, pra, izraelitasit po ja shesin Trumpit dhe shqiptarëve Dhe shqiptarëve që ky është njeriu jonë. Që ky është njeriu jonë, Pra, ky duhet fitojë. E kuptove tani? E kuptova, po shqiptarët nuk e kanë prit mirë këtë. Se duhet të themi edhe këtë se ça Jo, shqiptarët, unë nuk e kam pritur mirë, unë. Okej. Shqiptarët mirë, ti se unë e shoh se çfarë po shoh shqiptarët kanë që po shpërthejnë. Po, pra, kanë 1 milion të drejtë të thonë, të çirren, të bërtasin, po me shumë vonesa, ma çdo gjë e bën me vonesë. Pse keni të drejtë ju që duhet shpërtheni dhe pse kanë shqiptarët? Ta marrim me ty një herë, pastaj me shqiptarët. Atëre, në radhë të parë një herë, po ta marrim nga ana protokollare, këto vizitat kështu rrufe janë të padëshirueshme. E kupton?